Përshëndetje, unë jam Aisha Shahini Gjëmbalaj, klasa e dytë, lënda gjuhëmtare. Nxënës të dashur, mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën gjuhëmtare do të mësoj njësinë e ri, mësimore, faleminderit. Dhe kjo njësi e ri, mësimore, është në faqen e fundit të librit. Andaj, juftoj që t'i hapni librat faqe 161. Para prakisht, rikujtojmë përshëndetjet kur i kemi mësuar më herët. Ju kujtohet kur kemi mësuar për përshëndetjet? Natyrisht se po. Ja, po i rikujtojmë bashk. Njerëzit e sjellshëm, përveç cilësive të tjera, dallohen nga përshëndetjet që bëjnë. Përshëndetjet shprehin dashuri, miqësi, kujdes, përzemërsi dhe afri. Ne kemi përshëndetje shumë të bukura dhe kuptim plota. Atëherë i shohim cilat janë ato. Kur ne takohemi, shtrëngojmë duart dhe thojmë tungja tjeta, pra themi tungja tjeta. Kur ne largohemi, ose kur ndahen, shprehen me fjallën miru pafshim. Fotografinë e radhës është kur bisedojmë në telefonë, themi mirë u dëgjofshim. Dhe, në fond, kur e ndihmon dikë të bëjë një punë, ai të thotë faleminderit, ndërsa tjetri i përgjigjet me nder qafsh. Pikërisht, sot do të themi të gjithë së bashku faleminderit, ku në librat e juaj keni të paraqitur fjalën faleminderit, me një zemër dhe shumë fëmijë të cilët vërtej dëshirojnë të falenderojnë të gjithë ata që e ndihmuan. Pra, viti shkollor në zënës të dashur, sa po mbaroj. Sot është dita të falenderosh të gjithë njerëzit që të kanë ndihmuar në shkollë. Fillo ti, sepse edhe unë po filloj. Faleminderit ju në zënës që na ndoqët vazhdimisht. Faleminderit prindërve që ndihmuan në çdo aspekt. Faleminderit për mësuesit që asnjëherë nuk hezituan për të sqaruar. Faleminderit RTK dhe gjithë ata që kontribuan në mbarvajtjen e këtij procesi. Faleminderit të gjithëve nga zemra dhe miru pafshim në shtator. Për pushimet verore, preferoj të lexoni njërën nga këto lektyra shkollore, Agim Deva, Fjalim nga Tavolina, Leon Tolstoi, Fabula për rralla e tregime për fëmi, Mark Krasniqi, Posta e porositur. Besoj se njërën nga këto ju do të gjeni dhe mund të lexoni. Miru pafshim në shtator dhe në shkollë.